Ju përshëndes të gjithëve, mirëserdhet në News Hour. Unë jam Habi Hoxha, ne do të jemi së bashku në vijim. Një çift bashkëshortësh në Gos të Rogozhinës u qelluan me plumba nga fqinji i tyre. Autori ishte rënduar nga zhurmat për cilat bënte përgjegjës fqinjët, ndaj të cilëve drejtoi armën. Dy bashkëshortët u dërguan në spital ku janë jashtë rrezikut për jetën, ndërsa autori i plagosjes pas një ratie disa orëshe bashkë me armën e krimit u dorëzua në polici. Sami dhe Nadir Edisha u qelluan me plumba pistolete nga fqinji i tyre. Shpëtim Osma shqetësohej nga zhurmat që shkaktoheshin në fshat pranë banesës së tij dhe paraditën e të premtes për këto zhurma bëri përgjegjës çiftin Disha, të cilët i qelloi me pistolet që e kishte pa leje. Ngjarja ndodhi në orën 10:15 në fshatin Gos të Rogozhinës, ku fillimisht Shpëtim Osma është konfliktuar fizikisht me Sami Dishën, ndërsa në sherr ka ndërhyrë edhe bashkëshortja e Sami Dishës, Nadirja. Shpëtim Osma ka nxjerrë armën dhe në këmbë ka qelluar Sami Dishën, ndërsa një plumb ka kapur në bark edhe Nadir Edishën. Pasi plagosi fqinjët, Shpëtim Osma u arratis duke u fshehur në një godinë disa kilometra larg vendit të ngjarjes, por policia e rrethoi. Pas rreth 2 orësh, policia arriti të bindë Shpëtim Osmën të dorëzohet dhe të arrestojnë. Ndërkohë Sami dhe Nadir Edisha janë në spitalin rajonal të Durrësit jashtë rrezikut për jetën. Prokuroria e Tiranës do të çojë pandehur në gjyq 5 shtetas nga Kosova të akuzuar për futjen e ilaçeve kontraband. Ata ishin arrestuar në dhjetor në Rinas, ndërsa vinin nga Turqia me 14 valixhe me medikamente që kishin destinacion final Kosovë. Prokuroria e Tiranës ka mbyllur hetimet dhe ka dërguar për gjykim 5 shtetas nga Kosova të arrestuar për mallra kontraband. Bëhet fjalë për Bekime Ferhat Zenunin, Anti Grabanicën, Altin Maqestena dhe Ardian Ismaili. Ata u arrestuan në dhjetor të vitit të kaluar në aeroportin e Rinasit, pasi u udhëtonin nga Stambolli në drejtim të Tiranës, ndërsa ju gjetën 14 valixhe me medikamente, si dhe një shumë për 300.000 euro, të cilën nuk e kishin deklaruar. Medikamentet me peshë totale 17 kg u sekuestruan së bashku me vlerën monetare. Sasia e këtyre barnave u konstatua nga doganierët e doganës së Rinasit, grupi antikontrabandës, si dhe policia kufitare e Rinasit, që më pas kryen edhe arrestimet. Sipas hetimeve ka rezultuar se barnat mjekësor ishin blerë në shtetin e Jordanisë dhe do të kaloheshin nga aeroporti i Rinasit me destinacion përfundimtar Kosovën. Sipas prokurorisë, nga hetimi rezultoi se 5 personat kanë kryer veprën penale të kontrabandës së mallarve të licencuar të paautorizuar në Shqipëri. Për të marrë drejtimin e Byros Kombëtare të hetimit, deri më tani janë paraqitur 4 kandidatura. Sot është edhe afati i fundit i dorëzimit dokumentacionit përballë komisionit ngritur në prokurorinë e posaçme që do të përzgjedh kreun e BKH për 5 vitet e ardhshme. Deri tani janë zbuluar edhe emrat e 2 nga 4 kandidatët, mes të cilëve zëvendës drejtori aktual i BKH Jon Keta, si edhe ish drejtori i përgjithshëm i Policisë së Shtetit Gledis Nano. Në përfundim të testimeve dhe kalimit të disa fazave, komisioni përzgjedhës në SPAK, që përbëhet nga Arben Kraj, Altin Dumani dhe Behar Dibra, do të dërgojnë kandidatin fitues në Këshillin e Lartë Prokurorisë, që do të vendos më pas edhe emërimin. Në drejtimin e BKH deri më tani ka qenë Aida Hajnaj, mandati së cilës përfundon më 31 gusht. Besimtarët musliman festojnë sot Kurban Bajramin. Mira besimtarë u mblodhën në mëngjes në sheshet dhe xhamit e vendit për të falur namazin. Në Tiranë, falja u krye në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Kreu i komunitetit musliman të Shqipërisë Bujar Spahiu, bashkë me urimin, theksoi edhe rëndësinë e unitetit, dashurisë për njëri tjetrin dhe ndihmës për ata që janë në nevojë. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Besimtarët musliman festojnë Kurban Bajramin, një nga ditët më të rëndësishme të kalendarit islam. Në Tiranë, në orët e para të mëngjesit, mira besimtarë mbushën bulevardin Dëshmorët e Kombit për të falur namazin e Kurban Bajramit. Allahu akbar. Këtë herë festa përkoi të premten, në ditët më të rëndësishme të javës për besimtarët musliman, duke dyfishuar vlerën e festës. Kreu i komunitetit musliman Bujar Spahiu përpara besimtarëve në bulevard përcolli mesazhe paqe, uniteti dhe dashurie, ndërsa vuri theksin tek reflektimi. Në një kohë kur sfidat ekonomike, sociale dhe shpirtërore prekin shumë familje, Bajrami vjen si një dritë shprese. Le të mos e shohim thjesht si një ditë pushimi e konsumi,
por si ditë adhurimi, njëkohësisht ashtu siç është vërtet, si një mundësi për të rindërtuar lidhjet tona me Zotin e gjithësisë dhe me njëri tjetrin. Të duam njëri tjetrin për hir të Zotit. Le ta ndajmë sofrën tonë, por edhe buzëqeshjen, të shkojmë te të vetmuarit, te të moshuarit, te ata që s'kan mundësi për të festuar. Besimtarët urojnë njëri tjetrin për harmoni e ditë më të mira. Allahu Akbar. Gëzuar këtë ditë të bekuar, është një ditë feste. Ky bajram vjen direkte mas një adhurimi të madh siç është haxhi për pelegrinët që janë në haxh. Gëzuar festën e Kurban Bayramit, qoftë një ditë e bekuar, qoftë një ditë e mbar, mbarësinë me gjithë familjet shqiptare ku do që ndodhen. Do thërëm Kurban Bayramin tash, një festë e madhe për gjithë. Ne një pakicë vogël mbajmë për vete, një pjesë ndajmë fjalët e të afërm, që kanë të afërm. Sipas traditës, besimtarët musliman pas faljes së namazit të Kurban Bayramit festojnë me njëri tjetrin, një nga festat më të rëndësishme të besimit të tyre. Kurban Bayrami simbolizon sakrificën dhe bindjen ndaj Zotit. Besimtarët musliman kanë falur namazin edhe në qytete të tjera. Nga xhamit e vendit u bë thirrje për ruajtjen dhe mbrojtjen e vlerave të familjes dhe më shumë respekt ndaj njëri tjetrit. Besimtarët musliman festojnë sot Kurban Bayramin, një nga dy festat më të rëndësishme në kalendarin e muslimanëve. Qindra besimtarë në Elbasan u mblodhën në sheshin Gençer për faljen e namazit të Kurban Bayramit. Që i fton njerëzit të falin, të përtakojnë dhe të afrohen, që të mos harrojnë as veten, as të tjerët, dhe me gjitha të mos harrojnë Zotin e tyre krijuesin e gjithësisë. Besimtarët përcollën urimet e tyre dhe folën për rëndësinë e solidarizimit për njerëzit në nevojë. Akti i Kurbanit kryhet pas faljes së Bayramit, ku veç shesheve besimtarët i drejtohen xhamive më të afërta. Zëvendës Muftiu i Shkodrës ju drejtua besimtarëve në lutje me thirrje ndaj të rinjve që të qëndrojnë në vendin e tyre. Risku është aty ku përpiqesh, aty ku beson, aty ku nuk dorëzohesh. Ai që qëndron me durim, me sabër në vendin e vet. Më të bashkuar se kurrë, duke uruar njëri tjetrin, besimtarët musliman në Fushkruj falën Kurban Bayramin. Besimtarët që në orët e para të mëngjesit u bashkuan në stadiumin e qytetit, i të mbushur nga të gjitha grup moshat. Në Fier, besimtarët falën namazin në sheshin qendror, ndërsa ceremonisi parapriu me fjalën e tij Muftiu i Fierit Mikel Hazizolli. Është dita ku ne shërojmë plagët që i kemi shkaktuar njëri tjetrit me buzëqeshje, gëzim e paqe. Në Vlorë këtë herë, namazi u mbajt në ambientet e pallatit të sportit për shkak se xhamia e Vlorës është e mbyllur që pas përmbytjeve. Kjo nuk pengoi as pak besimtarët e shumë të falnin namazin dhe të luteshin për më shumë mirësi. Është një ditë ku sakrifica e Ibrahimit alayhis salam është shënuar dhe çdo vit ne kujtojmë atë dhe është ditë feste. Besimtarët musliman në Korçë që drejtuan xhamisë së vjetër historike Ilyas Bej Mirahori për të falur namazin e Kurban Bayramit, ndërsa besimtarët e Pogradecit u falën në të gjitha xhamitë e këtij qyteti. Festa e Kurban Bayramit u kremtua edhe në Lezhë me mesazhe paqeje e harmonie për njëri tjetrin si edhe lutje për më shumë begati. Dhjetra besimtar musliman falën namazin në xhaminë e qytetit. Një libër i rrallë Kurani ruhet në xhaminë e Kalasë Prezës pranë Tiranës. Ai konsiderohet një pasuri e veçantë e trashëgimisë kulturore dhe fetare dhe mendohet se është një nga 3 kopje të tilla që ekzistojnë. Libri i shenjtë është prej lëkure, peshon 17 kg, ka sure të zbukuruara dhe një kaligrafi të veçantë. Kurani është dhuruar nga presidenti turk Erdogan për këtë xhami të veçantë 10 vite më parë. Ky Kuran peshon rreth 17 kg, është i gjatë 60 cm dhe i gjerë 42 cm. Fletët janë me përbërë lëkure. Ka po aq fletë dhe rrallë të shkruara mbi to sa në çdo libër tjetër të shenjtë të fesë islame, por përbërja e tyre është e veçantë, ndërsa kaligrafia pasqyron artin osman. 2 surat e para që janë zbukuruar. Si mas studiusët që kanë ardhur kanë parë se ne dim pak, që nuk është letër, por është lëkurë. Peshon rreth 17 kg, është dhe është i veçantë, janë prodhuar pak, thuhet janë prodhuar tërë të tillë. Kaligrafia është diçka më e bukur, më e veçantë, më e larmishme. Po e ka Kurani që ka këto. Kur'an të tjerë nuk e kanë këto, ka një model tjetër. Kurani ruhet në xhaminë e Kalasë së Prezës, rreth 20 kilometra në verilindje të Tiranës. Imami i kësaj xhamie, Kasem Hafizi,
tregon se i është dhuruar nga presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdogan 10 vite më parë kur vizitoi xhamin e restauruar nga agjencia turke për bashkëpunim dhe koordinim. Erdhi vetë bashkë me shoqen, është bërë një festë e madhe këtu në Kala, edhe na solli dhuratë këtë. Kjo dhuratë, sipas imamit 78 vjeçar që prej 33 vite shërben në këtë xhami, është e rrallë, ka pak kopje të tilla se kushtojnë shumë. Jam medresis kampanja Kur'an të përmasim këtë peshë. Mi parë Kur'an të masive të ndryshme në atë kohë. Po thuj se janë të një lloj në pamjen e jashtme. Nërsa ky jo vetëm që është më i madh, e ka peshë shumë të rëndë, po ka pamjen e ndryshme të fletëve, me masi të ndryshme shkrimi, me bukuri, me ngjyra të ndryshme, me si dizenjo të veçantë. Kurani është riprodhuar nga Fondacioni i Arteve Klasike Turke, ndër shkrimi origjinal me autor kaligrafin e njohur Osman, Ahmet Karahisari, ruhet në Stamboll. Është shkruar si thosht në vitin 1697, si themi në sistemin tonë diellor, ndërsa Hënar, Rumi në vitin 1107. Më shumë se 300 vjet. Libri i shenjtë i fesë islame ruhet në një ark të mbyllur me xham, përmes të cilit mund ta shohin besimtarët turist që vizitojnë Kalan e konsideruar nga studiuesit si tipike mesjetare, ku ndodhet dhe xhamia shekullore. Po, si mas të tërgjimeve të parëve tanë, thuhet që kjo ka qenë kish fillimisht. 8 metra me 5 metra ka qenë kisha e vogël në fillim. Pas e erdhën Osmanët para më shumë se 500 vjetësh, shumica e prezjanëve u kthyen në musliman, edhe kisha u kthyen në xhami. Me që u shtuan muslimanët, nuk i merrte më xhamia, u zmadhua, u përdor muri i Kalas, u përdorën vetëm 2 mure të tjera. Edhe pranaj ka dhe 3 vende ku falet imami se ka qenë xhamia e vogël, u zmadhuar 3 herë. Xhami së Kalas së Prezës me vlera historike i është shtuar dhe libri i shenjtë i fesë islame i veçantë në llojin e tij. Në Tiranë u mlodhën arkitektë të njohur nga gjithë bota në Festivalin e Arkitekturës. Kryeministri Rama, duke folur në këtë ditë të shënuar për besimtarët musliman, tha se ky festival është një bajram i shpirtit, ndërsa deri disa vite më para ishte i paimagjinueshëm në Shqipëri. Ndjekim një pjesë nga fjala e kryeministrit. Edi Rama e nisi fjalën e tij në Festivalin Ndërkombëtar të Arkitekturës me një urim për besimtarët musliman, të cilët këtë të premte festojnë Kurban Bajramin. Ndodh që sot është Bajrami, një ditë e shenjtë, është festë kombëtare që pritet nga të gjithë shqiptarët. Në një urdhër hynor sakrifikohet të bir Ismailin, babai nuk e fshehja, thot të birit dhe djali i ri i kthjellët, i tronditur thot, bëj si je urdhëruar, do të më gjesh me të duruarit. E kështu atë bire ecën drejt të pakëndshmes, jo me frikë, por në paqe, drejt momentit që do të sprovoj thelbin e besimit, jo bindje e verbër, por besimin rrojnësor, e ashtu siç në momentin kur ngrihet teu, shfaqet një qenj sakrifica, orientohet tjetër kund dhe profecia përmbushet jo përmes vdekjes, por dorëzimit. Kryeministri solli si shembull simbolikën e kësaj feste për të treguar rëndësinë e këtij festivali që bën bashkë në Tiranë mbi 150 arkitekt nga e gjithë bota nën sloganin Bukë e zemër. Ky është kuptimi që kremtojmë sot, jo ritualin por lirimin, jo thikën por mëshirën, jo pushtetin për të marrë, por hirin për të dhënë, jo ofrimin e mishit por të vetes. Shqipëria nuk është një vend që tërheq arkitektët më vizionar të botës me para apo me shkëlqime. I tërheq me një gjë shumë më të vështirë për të përkufizuar, por të pamundur për të falsifikuar, besimi i përbashkët në realitet dhe besimi që mund të mbartet. Ky festival në mënyrën e vet është një bajram i shpirtit, një akt i hedhjes së hapave përpara, jo për të dominuar tokën, por për të dëgjuar, jo për të imponuar, por për të përfituar së bashku, jo për të sakrifikuar një vizion për një tjetër, por për t'i lënë egot tona që diçka e përbashkët, diçka më e madhe të lindë në vend të tyre. Rama thotë se Shqipëria tashmë prodhon më shumë arkitekturë se e gjithë Europa bashkë, diçka që vite më parë ishte e paimagjinueshme. Shqipëria është kthyer në një portë shpresë, arkitektet ndërkombëtar vinë në numra që vetëm pak vite më parë nuk do t'i kishim imagjinuar. Tirana sot nuk është më vetëm një sken, është katalizator. Projekte që lindin në Shqipëri nuk janë mediokre lokale apo klishe globale, janë të gjalla rezonuese me vlerë. Ky festival s'ka të bëjë me arkitekturën si profesion, por me aktin më të afërt njerëzor të krijosh hapësira ku jeta mund të rritet dhe të mbrojë veten. Festivali Ndërkombëtar i Arkitekturës do të shërbejë si platformë për ndarjen e eksperiencave, sfidave të zhvillimit urban e social, si dhe për të kontribuar në formulimin e politikave dhe masave që shërbejnë për transformimin që po kalon Shqipëria si pjesë e Europës.
Shqipëria ka pasur rritjen më të fortë fluksit turistik edhe gjatë këtij viti. Sipas raportit Komisionit për Europën të UN Tourism, në 3 mujorin e parë vendi ynë rezulton i pari për rritjen e numrit turistëve, duke lënë pas edhe vende me tradita si Greqia dhe Portugalia. Shqipëria rezulton në vend të parë për rritjen e flukseve turistike. Komisioni i Kombeve të Bashkuara UN Tourism, i cili është mbledhur në Baku të Azerbajxhanit, ka publikuar raportin për 3 mujorin e parë të këtij viti, ku vendi ynë kryeson sërish rritjen e flukseve turistike në Europë me 136% nëse e krahasojmë me periudhën para pandemisë. Nëse shohim listën, Shqipëria ka lënë pas një sër shtetesh si Greqia apo Portugalia, të cilat e kanë traditë të hershme turizmin, ndërkohë që në Shqipëri turizmi po bëhet gjithvjetor. Kjo konfirmohet edhe nga fluksi i turistëve të huaj që kanë vizituar vendin tonë në muajt e parë të këtij viti. Sipas të dhënave zyrtare, rezulton se 820.000 vizitorë të huaj kanë shijuar Shqipërinë gjatë muajit prill, duke e çuar në 2.45 milion shifrën totale të flukseve turistike hyrëse gjatë 4 muajve të vitit 2025. Nëse bëjmë një krahasim me të njëjtën periudhë të një viti më parë, në vend kanë ardhur rreth 12.000 turistë më shumë. Në prill të vitit 2025 rezulton se 95% e hyrjeve të shtetasve të huaj në vendin ton janë nga rajoni i Evropës. Evropa jugore zë 74%, ndjekur nga ajo perëndimore. Kjo konfirmon se interesi për të vizituar Shqipërinë ka qenë i lartë, kryesisht nga shtete si Italia, Spanja e Portugalia. Ndërkohë me rritje rezultojnë edhe shtetasit nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Azia apo vendet e lindjes. Pritshmëritë e tur operatorëve rezultojnë mjaft optimiste për gjatë gjithë vitit, ndërsa pritet që Shqipërinë ta vizitojnë rreth 14 milion shtetas të huaj. Hapja e kutive të zgjedhjeve të 11 majit në Tiranë ka shtuar ethet brenda së djathtës. Shifrat lënë të hapura mundësinë që Partia Demokratike të marrë mandatin e 14 në kryeqytet për Ilir Ali Mehmetin, duke ja hequr mandatin Partisë Agron Shehajt. Rinumërimi nuk lëviz mandate për socialistët, por gara mes kandidatëve mbetet e hapur. Blerina Gjylameti dhe Xhemal Qefalia kanë shpresë për përmbysje pas rinumërimit, duke marrë mandatet e Olta Xhaçkës dhe Orlando Rakipit. A është riçelja e votave hapja e kutisë së Pandorës? Ethet e rinumërimit të Tiranës mund të sjellin një garë në të gjitha frontet. E para, rikalkulimi i mandateve. Rinumërimi në qarkun më të madh të Shqipërisë mund të sjellë ndryshimin e një mandati. Lufta më e madhe është mes të djathtës. Partia Demokratike kërkon t'i marrë mandatin Partisë Mundësia të Agron Shehajt, kurse Partia Socialiste është më komode në ruajtjen e mandatit të 19. Diferenca është vetëm 114 vota, por shpresat e Partisë Demokratike janë tek fletët e pavlefshme. Janë 18.000 në Tiranë, nga të cilat demokratët besojnë se mbi 2.000 mund të rikuperohen të vlefshme në favor të tyre për të marrë mandatin e 14. Por ky mandati 14 mund të hiqet e Ralt Kapri të mundësisë e do i shkonte doktorit të ri, Ilir Ali Mehmetit. Nuk dihet nëse tashmë në zyrën e doktorit të vjetër prevalon një mandat më shumë apo një rebel më pak në Partinë Demokratike. Ali Mehmeti tregoi se synon jo mandatin e 14, por të 13-in, vendin e parë të më të votuarit në kryeqytet, atë që ja mori Jorida Tabaku në fund të numërimit. Diferenca mes tyre në total është 2400 vota, por pretendime kanë ngritur edhe kandidatë të tjerë, duke nisur nga Ilir Meta i vendit të tretë, i cili është 12.000 vota larg Tabakut, apo kushëriri Elvis Roshit, e Mimozaj Darmataj me nga 5.000 vota, Altin Goxhaj dhe Lisandro Hoxha me rreth 2.000 vota. Por nuk duket e lehtë situata edhe në kampin socialist. Olta Xhaçka mori mandatin vetëm me 140 vota më shumë se Blerina Gjylameti, ndërsa ngar është edhe Tilda Gjonaj me 700 vota më pak. Nga burrat, Orlando Rakipi mori mandatin me 500 vota më shumë se Xhemal Qefalia. Precedenti i hapjes kutive të Tiranës mund të pasohet me Durrësin. Në rast të rinumërimit të Durrësit, ndryshimi i mandateve duket i vështirë, por gara është e fortë mes kandidatëve të Partisë Demokratike. Aulon Kalaja, i cili ka kontestuar rezultatin, është vetëm 1.000 vota larg ish prokurorit Arjan Doja, ndërsa pretendime ka ngritur edhe Iliriana Kuçana me 2.500 vota. Në Kukës po ashtu, gara është shumë e ngushtë në listën e Partisë Demokratike për mandatin e dytë. Pretendimin kolegj zgjedhor e ka ngritur kandidati Shkëlqim Shehu, i cili humbi mandatin ndaj Yusuf Çelajt me vetëm 60 vota nga diaspora, kurse në qarkun fqinj, Komisioni i Ankesave dhe Sanksioneve vendosi të hap 44 kuti për një inat Dibran brenda llojit. Ndonse lista e hapur e Partisë Demokratike në Dibër u dogj, General Xhemal Gjungshi, i cili doli i dyti, kërkoi rinumërim.
Pasi ish deputeti Lëvizje Socialiste për Integrim për Parim Sfaju, dolimi i votuari me 120 vota më shumë. Në fund, Aziz do të ndryshoj, të dy mbeten jashtë parlamentit. Ne kemi mbritur kështu në fund të News Hour, unë rikujtoj si gjithmonë adresën tonë zyrtare të webit abcnews.al, ku ju mund të klikoni në çdo kohë dhe të njiheni aty me lajmet më të fundit nga vendi, rajoni e bota, po dhe të na ndiqni përmes valveve të radios në 105 FM. Ne bashkëndajemi këtu, po ju vjoni qëndroni me ABC News vetëm pas pak faqja 4 me kolegët Jeta Kasemi dhe Sali Doçi.